Kjo është legjenda e bareshës që u ngri në malin e Tomorit pasi shau Marsin. Pavarësisht se për shumë prej jush mund të duket thjesht një mit, koha të ka treguar se plakat e prillit kanë qenë shpesh të vërteta. Në çdo periudhë mes 14 Marsit dhe 14 prillit, pavarësisht se jemi në stinën e pranverës, i gjithë vendi përfshihet nga rreshtjet e shiut dhe nga ulja e temperaturave. Por si është legjenda e plakave të prillit? Këtë mit, disa prej jush mund ta kenë dëgjuar nga prindrit apo gjyshrit, por ndoshta e keni fshirë nga kujtesa. Sipas gojdhënave shqiptare, një plak shkoi në mal për të kullotur baktit dhe duke parë motin e ngrohtë me diell tha: "Tani unë do t'i kullos për qef baktit. Lam të mirë dimër, shkofsh në djall." Në këtë moment prilli ose Marsi tha: "Shkurt o vlla im, më jep 3 ditë hua ta ngri plakën." Me njëherë pas kësaj, legjenda thot se u bë aq ftohtë sa që plaka ngriu me gjithë baktit në mal, duke u kthyer në shkëmb. Mali i Tomorit është vendi ku plakat u ngrin me baktit, ndërsa sipas gojdhënave në atë vend, sot gjendet një gur në formën e një plake, ku edhe sot e kësaj dite buron ujë, që thuhet se janë lotët e plakës. Kjo gojdhën është e njohur pothuajse në gjithë Ballkanin, por siç ndodh me legjendat, ajo vjen në versione të ndryshme.